Në Tetov është mbajtur konferencë rajonale për lirinë fetare të organizuar nga Asociacioni Ndërkombëtar i Lirisë Fetare. Terrorizmi apo fundamentalizmi nuk kanë ngjyrë dhe ata nuk i përkasin islamit. Për këtë arsye, ne kemi sjellë përfaqësues fetar nga e gjithë bota në Maqedoni, për t'i njohur ata me fetë tona të cilët shpërndajnë jo terrorizëm, por paqe dhe dashuri mes njerëzish, tha Arben Sulejmani nga komuniteti Bektashian në Maqedoni. Edhe ne si kryegjyshat botërore, pjesëtare e AIREF-it, po mundohemi të japim shembullin pozitiv në drejtim të dashurisë paqes mbar njerëzore. Gjithashtu jemi gjithmonë kemi qenë dhe do jemi pjesë e paqes, e dashurisë. Gjithashtu me këtë rast unë falenderoj organizatorët e kësaj konference, të cilët mundohen që të kenë komunitet fetare kudo që janë në botë, ke dashuri harmonimit të styre. Kjo është një rast i parë dhe është rast i unik që Maqedonia të jetë një koqir i një konference kaq të madhe të përfaqësuesve të gjitha shteteve të Evropës për liritë fetare. AIREF-i është organizatë e cila është e themeluar me 1900 dhe nga 1900 deri tani, 116 vjet, ato punojnë dhe i ndihmojnë të gjithë religionet në botë të cilët kanë probleme. Komuniteti Bektashian i Maqedonisë është pjesë e AIREF-it nga disa vite me radhë dhe ne me kryegjyshin botëror të tanishëm patëm rast në përmjet AIREF-it të kemi takim me Dalai Lamën, të kemi takim me njërës më të rëndësishëm të botës për paqen dhe për civilizimin evropian dhe botëror. Me këtë rast, Vicke Dikstra nga Asociacioni Ndërkombëtar për Liritë Fetare tha se njerëz të feve të ndryshme duhet të ulen bashkë me njëri tjetrin të bisedojnë dhe të ofrohen, me qëllim që t'i heqin paragjykimet se fet janë nxitëse të luftrave, jo vetëm klerikët fetar të ulen bashkë dhe të bëjnë gjëra të bashkë. Si që dim nga aktualiteti i sotëm, se fetë fajsohen për shumë konflikte, por ajo që nuk ekspozohet shumë është se fetë mes veti dhe puna bashkë tyre mund të sjellë paqe dhe të ndihmojnë në prevenimin e konflikteve. Dhe kjo është ajo që na shtyu ta mbajmë këtë konferencë me këtë temë. Mendoj se fetë duhet të bëjnë të pamundurën të bëhen bashkë, jo vetëm liderët fetar, sepse liderët shpesh mund të bëjnë show shumë të mira, duke i dhënë duart mes veti dhe duke bërë gjëra. Por pika më e rëndësishme është ofrimi njerëzve të besimeve të ndryshme të bëjnë projekte bashkë dhe sipas mendimit tim, kjo është mënyra më e mirë për të lëvizur përpara, tha Dikstra. Ajo tha se kjo është vetëm një ran që nxjerr bota, pa e shpjeguar edhe anën tjetër se fetë janë ata që mund dhe të sjellin paqe dhe parandalim të dhunës nëpër botë.